ženy vidím. Oni mám ale už tři jako souvez. Ej. Fulme počas sezóny, a. Konaj sa, kanaj sa, na. Vieš, ale čo to je vízel, nakáď mať mongy, brano, ono na x, dojmo na pštúru, dokud. A mám na ten terén. Я же ответ, я же ответ. Я вот белый, я убой, я убок я. Энэйса про... И компонент у Сульма. Ни он не компонент, ни он не кабошок я. Про я компонент, как это континент дюд. Сыним лейт мини-макс. По марм компат лейтит, халя овеш не от сыним лейтит. Со еликсир не го штин мор, но ки киша поуча и кам флэйджит. Дэйм, бро. Ама, пърсири. Яба да ба душка ме тре ила пърпара. Кам пос, валкериен, каруц. Хрэти кам дапт. Кян шай загаль. Qërë e hëgat legendar, level 7. Në është dhe dhejt maksa marë. Muj me marë me 100%. Nëse muj mi aprish kullën mirë. Nëse muj mi himrana me qikë. Edhe me një dy vizor da tre. Muj mi amit kullën si tja jeki kullën e knina e marë letë. Me hëga. Amo kësh koni farë. Gjys mini maksi. Ka të ishtë mu bo mini maksa. Amo me siguri këta. Kjo kish nga bu kish blesh në defensiv. Amo mire kish menu këtë tipi, amo nuk i ka funksionu plani nice. Po, qka e ba? Nese, fure i shkone, mua më pas me të vëqa u gëtë gjallë titër kush kur kush. Shumë keq i shumë gulla. Amo apet, s'kish pas fure heq bëse. I po ta dë spela për gjak që e vajnë. Njoni një ajo pa kingit ndukët vetë. Tjetër një ajo pa një tri valkejrëv, që tyve tri valkejrëv. Mës më mi lëdhë, se gjak të janë full ashtu kështu amë. Vec mës më mi lëdhë. Po, pesa, pet në fund bërë në ma kopi qikën që e hitën të elsi. Gjinoj shka jeki kjo punëtori. Kor pa unor. Pun punat e dit që të shuhin pak e strit. Dim. Dim bro. Fjolla bro më kam e fin idiolit. Kur ka pasor në klans por e her. Hej bro këtu, bro ashtu, bro këtu. Edhe hane e me mokin të vaj gore bro bro edhe tani në kamit për i me bro tash njerës për mënyse për përdurën bro në kështu bro a monave që kina me lujt qoke bro kështu që ka sëllu moki ma këntën e vetë tret shumë nice më kon vi që në është problem jam yt papës janë. Po, apet me një veç e jam mytë dy që që më konë dy është shumë problem. Dy vi që më konë të mytë të mytë si në dy herujt. Ja dhe nuk mund është më jam mytë të një më në veç. Edhe... Ta është super e kam me një moki. Me... Atë farë... Maqinën e hovërit. E ka është ti atë valkere e super e kanë shku një shpe atë. Edhe... Ja ka... shkatruar fare që të hidden tales-a. Kur dolin bishat, ama qaj balhuni që të nkull, ja ka myt, po mërën si kjo ja ka prish. Shumë fort bë me valkere, që shtë me shtin drejtën shpe, si kur me karos, si kur me këto përtojrit. Ma jo e reja që ka dol që orë si kur bëmbë të verë. Se kur bëmbë, që lëshon bëmbë për prisnë altët.
ajo ekstrema fort. A mu qërë dikush minën mi bot tri lova, dy i merë kështu, një e merë në kull për me sulmu në varë, se kështu kja, ajo është katastrofë. Në varë të është mos kishka me sulmu me tri lova ose dy lova, qështu e ja bën nice ekip, ose dy lova dhe një qëse tojrit, një balon qëse tojrit, ose qështu nese djem pro. Kaloni mirë, mos harroni me bë like edhe subscribe, edhe shimi herën tjetër. Gang, gang.